Rrugën e parë ja kam dhënë prindve komplet, edhe dytën, e tretën, edhe të dhjetën, për mu ka qenë ndjenje jashtëzakonshme me pas mundësi me ndihmu familjen, neve na u ka dash me rindërtu sikurse shumicës familjeve të Kosovës që gjithçka. Kështu prej hirit është dash me u rizgju, me pas mundësi motrat edhe vllau mos me mendu mo a munden me imbulu shpenzimet e shkollimit, edhe prind mos me pas mo atë brengën edhe ngarkesën që e kam pas prej vitit 89 kur i kanë qit prej punës. Babi jam ka qenë i pari në këtë Mitrovicën që e kanë largu sërf prej punës, kështu që një breng shumë e gjatë e jashtëzakonshme mbijetesës, po e fitova vendin e punës edhe domethënë prej 99-s punoj, tash po bën 20 kur pa ndal në një pjesë të madhe të jetës nga 3 vende të punës, kështu që prej 99-s nuk është që e di fort çka është gjumi, sepse në atë kohë është dash mu angazhu pastaj edhe në studime në orar të plot, edhe punë, edhe mandej tani orët kur shkojsha në ligjërata, mi mbulu me orë shtesë të punës, po për mu ka qenë ndjenjë shumë pozitive.